Gjenetemi, ka patur një përkesim situatës në këtë orë. I qëndroni fillimisht kërkesës për emergjencë të fatkesisë natyrore në këtë dy njësi? Ne jemi në emergjencë, jemi në emergjencë civile lokale, për dy njësi administrative kryesisht, njësinë administrative anë Amalit edhe njësinë Dajç. Kemi filluar të kemi probleme në zonën e Livalleve dhe në rrethinave, pasi kemi filluar të evakuojmë familje dhe gjën e gjallë edhe sot në mëngjes. Situata paraqitet më e vështirësuar, kalojmë në mbi 3000 hektar tokë bujqësore dhe arrim në mbi 2500 hektar tokë bujqësore të kultivuar. Në tokë bujqësore të kultivuar në këtë moment kemi më shumë se në vitin 2018. Në vitin 2018 kena pas 2100 hektar tokë të kultivuar. Unë kam theksu dhe më përpara. Njerëzit kanë punuar më shumë për shkak edhe të përdorimit më të mirë të tokës këto vitet e fundit. Dhe si rrëdoj, kemi edhe një dëmtim shumë të madhë të pronës private edhe të pronës publike. Unë situatën e shofë shumë të vështirë dhe kemi mbi 2 meter uj në tokat bujqësore, kemi rreth 70 cm mesatarisht uj në rreth banesave, në obot kemi rrugën e Goricës të blokuar sot, vazhdojmë të kemi probleme në njësinë administrative Dajç, kemi prezencë më të madhe të ujit sepse vjen jone depozitohet dhe kemi probleme shtëpi tashmë në Belaj sepse gjithë uji që shkarkon atje depozitohet edhe shkakton një rritje të ngjalljes së ujit prezente në tokën bujqësore dhe në ulësirë. Nuk kemi pasur furnizim me koncentrat. Kemi filluar prokurimin publik, na u ndalua prokurimi publik i përshpejtuar. E kërkuam në emergjencë, na është miratuar procedura për të kryer për rreth 15 ditë. Që do thot, ne do duhet të vazhdojmë procedurën, pavarësisht përgjigjeve negative që kemi nga qeveria shqiptare, Ministria e Bujqësisë, Ministria e Mbrojtjes, Agjencia për Mbrojtjen Civile dhe Prefektura Shkodër për të mbështetur banorët. Në total kanë ardhur 50 tonë deri më tani, kjo të siguruara nga organizata shoqërie civile me të cilat ne bashkëpunojmë, donator, asgjë nuk ka ardhur nga fondet qeveritare dhe ministria. Po prokurojmë mbi 150 tonë në këtë moment nga fondet e bashkisë Shkodër me një total rreth 100 milion lek për afërsisht të vjetra nga fondi emergjencave civile të kryejmë këtë partinë e parë dhe do të vazhdojmë përsëri duke përdorur gjithë fondin. Kuptohet që kjo është hera parë që në fakt pushteti vendor bën një procedurë të tillë sepse është një detyrë që e ka kompetencë të plot Ministria e Bujqësisë. Sa tani janë bllokuar që keni kërkuar ju me prokurorin ose nuk është mbaruar prokurimi? Jo, jemi në proces tash me prokurimin, por kërkon kohën. Ne nuk jemi në procedurë. Fakti që nuk është shpallur emergjenca e fatkeqësisë natyrore kërkon që të kryhet procedurë normale prokurimi. Kjo do të zgjasë dhe kjo nuk na krijon asnjë lehtësi për të vijuar dhe për të ardhur në ndihmë banorëve. Qoftë edhe me mundësit tona. Janë kriteret për emergjencë, sepse Zoti Qako tha që s'janë përcu kriteret. Do të lexojmë, do t'ju referoj ligjin me qënë se pasi të mbyllim një herë këtë komunikim me ju, por ju citoj ligjin. Ligji thotë, në momentin që cënohet rënd jeta e normale e familjeve dhe njerëzve, dëmtohen ekonomitë bujqësore, cënohet dhe rrezikohet banesa, familja, cënohen jetët, cënohet jeta normale, puna, cënohet gjëja e gjallë, në atë moment duhet verifikohet nevoja e shpalljes emergjencës civile. Problemi nuk është vetëm këto 4 javë, por ashtu si kurse unë e kam thënë, më kujtohet para 2 javëve, edhe në ato kushte do të prisnim një muaj. Unë kam shumë frikë që kjo situatë do të zgjasë dhe do të shkoj deri në pranverë. Deri në pranverë, kjo do të thotë është një katastrofë e vërtetë, qoftë mjedisore, qoftë ekonomike për rajonin e Shkodrës, për bashkinë e Shkodrës. Të shtuara ditarshme sot kanë vazhduar ka një ulje me 400 metër kub në sekondë sipas kesh, ndonse prurjet janë mbi 1600 metër kub në sekondë. Keni komunikim me ta dhe sa reale janë këto shifra? Për çështje teknike mendoj që do të duhet të referoheni keshit. Ajo që unë verifikoj është asgjë më shumë, asgjë më pak se sa situata në terren. Situata në territor thotë që territori i bashkisë së Shkodrës, qyteti është i pastër, kullon. Ne kemi menaxhuar shumë mirë kullimin. Fakti që kemi shkarkimin të gjithë kaskadën e drinjit dhe dardhjen e bunë, patjetër që ka shkaktuar këtë situatë që kemi sot. Faktet tregojnë atë që shohim për ditë. Edhe diçka të fundit, a rrezikojmë kemi çarje të tjera të argjinaturave me qenë se u ngritet pak ditë më parë alarmin për 15 pika në zonën e Dajçit që kanë probleme. Ne kemi vazhduar të bëjmë, nuk është kompetencë e Bashkisë Shkodër, e theksoj. Është përgjegjësi bilesave penale
e të gjithë autoriteteve që kanë përgjegjësi për mirëmbajtjen, kontrollin dhe investimin në argjinatura. Argjinaturat, tabet, digat, njëkohësisht ujselcat janë vepra të rëndësisë veçantë dhe kërkojnë mbrojtje të sigurisë së lartë, gjë që nuk po realizohet në rrethin në Shkodër, në bashkinë e Shkodrës. Janë rreth 18 kilometra argjinatura që nuk ruhen. Shpallja emergjencës do të thotë që të ruhen kilometër pas kilometri nga forcat e ndërhyrjes shpejt, nga forcat e ushtrisë apo edhe nga policia e shtetit për shkak se janë të një rëndësie të veçantë. E fakti e tregoi vetëm para pak ditësh. Ne nuk mund të presim që të hapet një çar dhe të shkojmë me vrap atje që të bëjmë në thonjza zjarr fiksin. Bashkia Shkodër ka instrumentat e veta për kompetencat e veta që ka. Ne sigurisht jemi në gjendje gatishmërie 24 orë ndër 24. Do veprojmë në gjendje gatishmërie. Patjetër edhe duke dalë përtej mundësive që kemi ne, duke angazhuar shumë të gjithë subjektet me të cilat operojmë, fondet tona patjetër, por edhe njerëzit. Që i falenderojmë me zemër se kanë punuar ditë shumë bashkë me ne, por nuk mendoj që dhe nuk është e drejtë, është e pamëshirshme. E pamëshirshme është pas skrupullësia në ekstrem e qeverisë për të mos ju përgjigjur një nevoje të emergjencës në Shkodër dhe patjetër duke rrezikuar rënd, e them rënd, jetën e njerëzve. Fakti e tregoj marginaturën, e njëjta gjë mendoj që do të duhet bëhet për të gjithë.